është kapur peshkaqeni madh në Durrës, i cili suar si bisha e detit. Një grup peshkatarësh nga Durrësi janë përballur me një të papritur të madhe. Vetëm 10 milje larg bregut të detit në rjetën e tyre ka rënë një peshkaqeni madh. Sipas dëshmitarve, bisha e kapur rreth mesditës së sotme peshonte të paktën 60 kg. Nga fotoja e publikuar bëhet fjalë për një peshkaqen të bardhë. Një nga peshkatarët shprehet se ky është një peshkaqen 60 kile i kapur nga peshkatarët e marinës në bregdetin Adriatik. Peshkaqeni u kap rreth 10 milje larg bregut të Durrësit.